Dora e shtrirë si e nënës, e hedhur mbi trupin e pajet të fëmijës 7 vjeçar, është skena që kur nuk do të hiqet nga mendja Arben Carës. Kemi përjetuar një shok, le të themi, të rënd pasi fëmija 7 vjeç u gjend në krahët njeriu të vet që dukej sikur e kishte marrë dhe po e mbronte, sa ne normalisht në ato momente kishim një përjetim goxha të thellë. Ka 15 vite që punon zjarfikës në luftë me flak, përmbytje, tërmete e situata të tjera të ngjashme, pa pushim, në betejë për të shpëtuar jetë njerëzish, por ky fund nëntori e ka goditur si kur më parë. Komandant, mund të kemi një rrëfim se cilat kanë qenë përjetimet kur ju keni marrë, kur ju keni mësuar se në Thuman pjesë e objekteve të ndërtuar ishte edhe ajo në cilën gjendeshin pjestarët familjes suaj? Atëherë, përjetimet kanë qenë të jashtëzakonshme, pa tjetër, jo vetëm kur ke familjarët e tu, por kur ke edhe njërës qytetarët të tjerë që nuk ke lidhe me ta, ne kemi përjetime se në fund jemi njërës, por mision jo në edhe s'ka qenë qenër vëmenje, s'ka qenë kërkim shpëtimi i jetëve të që kanë qenë në rënoja për t'i nxjerë gjallë nga ato rënoja dhe pa tjetër dhe nxjerëja trupave cilët kanë qenë në rënoja, sepse familjarët e tyre prisnin me ankë dhe në çdo moment që ne t'i nxjerrim këta njerëz, ne shikoheshim në sytë e tyre si shpëtimtarët e atyre njerëzve pas kësaj katastrofe që ndodhi. Si ka qenë për ju të shikoni të pamjet të dhimshme? Misioni i shërbimit të zjarfikës dhe një zjarfikës është shpëtimi jetës në radhë të parë dhe më pas dëmet materiale, i gjës gjallë dhe i gjithë shkaj realisht. Jemi një shërbim polifunksional, funksionem në shumë gjëra, jo vetëm në rastet e tërmeteve. Mëngjesin e 26 nëntorit, pas goditjes së parë të tërmetit, Arbeni ishte duke drejtuar operacionin e shpëtimit të Villa Palma. Atje ku u shpëtua, Klajdi 25 vjeçar, por u nxor nga rënoja e vdekur, gjyshi i tij, ishte atje, në krye të atij operacioni, kur kolegët e tij e lajmëruan dhe drejtuesit e urdhëruan që të niste drejt Thumanës, sepse atje ishin në rënoja familjarët e tij. Fillimisht, unë jam nisur, kur ka rënë tërmeti në mëngjesin e ditës së parë tërmeti, jam nisur për në Durrës, kemi marrë kontakt me drejtorin e zjarfikësve të Durrës dhe na ka nisur urgjent në tek Hotel Palma. Kemi operuar fillimisht tek Hotel Palma në nxjerrjen e trupave të familjarëve dhe më pas unë jam informuar se në rënoja në Thuman kishte ndodhur një tjetër pra tragjedi e rrjedhe e këtij tërmeti dhe drejtuesit e shërbimit zjarfikës më kanë dhënë leje dhe urdhëruar për të shkuar me një ekip shpëtimi për të ndihmuar në Thuman. Kur gjendet në situatë të tillë, e kujtohet që poshtë rënojave të kërkojë më shpresë për njerëzit me jetë, për Arben Carën, janë të gjithë njësoj, si familja e tij. Megjithatë, duhet të ketë qenë shumë e vështirë, sepse në ato rënoja të pallatit të shëmbur në Thuman, Arben Cara gjeti të pajet 7 familjarë të ti. Për mua nuk kanë qenë, vërtet është një humbje shumë e madhe, sepse kemi humbur 7 personat familjes Cara, është një humbje, është një dhimbje jashtëzakonshme, por nuk ka qenë qëllim dhe asë në asë një rast nxjerrja trupave të familjes time. Kryesoria në këtë kërkim shpëtim ka qenë nxjerrja e personat gjallë që ne komunikonim. Lindita ishte një prej familjareve të ti, që u shpëtua nga rënojat. Ka qenë Lindita, një nga kushërirët e mia që fatmirësisht mbas 13 orësh kërkim shpëtimi e kemi nxjerrë gjallë dhe një djalë me mbiemër Çupi nuk më kujtohet që pas 16-17 orësh edhe me ndihmën e forcave operacionale të kërkim shpëtimit nga Greqia, Kosova, nuk arritëm dot që ta nxjerrim gjallë për shkak të frakturave të rënda që kishte marrë.
Më pas kemi vijuar në kërkim shpëtimin e disa trupave të pajetë me shpresën që nën ato gërmadha do gjenim edhe një trup që të ishte gjallë, por në mëngjesin e sotëm ne kemi finalizuar të gjithë operacionin në Thuman me nxjerrjen e 5 trupave të pajetë të familjes Sara, të cilët kanë qenë të fundit. Me gjithë dhimbjen për familjarët e tij, e gjithë viktima që u gjetën në pronoja, Arben Cara është i vendosur të vazhdoj me përkushtim për të përballuar situatën, duke shpresuar sërisht që poshtë rënojave të gjenden shenja jetë. Pas kësaj që Zotin e na dha, duhet shohim jeta vazhdon dhe duhet të punojmë fort, që të punojmë për gjithë komunitetin, të jetojnë jetën, sepse atë Nina ka dhënë dhe ai duhet na marrë. Në këtë rast nuk kemi ç'bën, pra Zoti ndeshi që na ndëshkoi dhe i lutemi që ta ndal, sepse po përjetojmë shumë gjëra, shumë dhimbje, shumë situata që realisht po lën një breng që plak që ndoshta janë dhe të pashurueshme, mbeten gjatë në kujtesën tonë.